Përshëndetje, një zënë, jam Shukria, so jam Qupi Gjumit. Edhe unë jam Shukria, so jam Qupi Gjumit, jam të e bu një video, ura është ti të pasë, si që përshijet e aty. Pëm në subscribe, YouTube-i jem, dhe më thonë që e kom hopë. Për hirë të parë, unë jam në dhëmë me Arin, edhe Arja ka më nakë në. Pasha në unën. Veç një pyke. Bravo! Orja ja ka njës me mësu edhe kong të reja. Mua! Apo po është femna jem? Bravo! Njerëz dhe në që shto vejsham me që të halonke. Epe. Dhe që rruka fjakt edhe i lyta bus. Së po di atë ku me këshirë. Së po me qëtë ka si të gjemat. Edhe du me gazu se e kom bo. Pafshi. Trrk, trrk, trrk. Edhe kur ma pafshi një bo. Ma së në kom. Dhe tablete me në kukume. Edhe qështu. Edhe tash ka me morë mamin edhe mutrën. Ka me qullë në spital me vizitu që kene mutrës. Se që është smut, halis ka dalë për spitalin. Për fatë keq nëse di asha me thonë se që ka që ka mutrës temë. Se pëse. Nuk morëm në i informat në, veç që kanë thaj ka sërë të infektuar edhe ta ne pëmënuën të mek me infuzionë me apastru e sene. Po me sa jem të morë vesh, është si e kanë bu operacion keq pe i zërës qëre. Se për tjitër s'po dijet që atë po vrejet se ju po keq pe i zërës qëre. Edhe s'po di, une ku shumë aj doktor që i ban keq, të më thonë që i ban keq operacion në spitalin e Kosovës. Ure që presidenti Kosovës e them se doktorat apo doktorisha që operuin në spitalet të ura keq të operujt, ato do larguar prej spitalit të mos punuin fore për të marë njëzit në qaf, vojqët të rria, e shumë njëz tje. E kështu që ju lutna kujdes në shumë për femije të ju, për të afmi të ju, sepse po bojnë shumë keq operim. Falë se kam e qitë një tube. Spull, mami, spull. Duhet me në zërë pjollët me dona. Jina në këmë rëmë. Kena më nëllë me morë një mbushe për kitë mutërën. Edhe kena me shku për Prishtinë. Me shku me këtyrë qikën e mutërës. Ja një pëmje nga Komorani, një pëmje shumë e manichme, edhe janë duke punuar sa njerës, vazhdojmë, policia përna pret atje, në na ime ma kap dorën se tu të të shumë, por ne ime të një shumë më dyre. Njerës në e voziti me kujtesë, asta dhe gënorë nuk shkaj kur gjam me mamin, se kur gjam vetë, 7 dhe gënorë ku ku policia.
Edhe që shta. Mutra më mbushen, vazhdojna, shkujna në spital. Masa ne na kina punë edhe në komunë të Prishtines. Të që muziken. Kalofshi mirë, njerë. Ta shina në spital njerës, të që ka mutres. Këtë mi apun shoj ka sot për spitali, që ka mutres, ku me ditë kërë në shuj. Po që nuk janë të bo zonë, për shka këse jam të bo në vedja, ta dhe një jam asë i dalë për spitali. Digi, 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 digi. A t'ka me dura? Njës, dash jam të shku në suari, më shku më në rejtë të këni auti për mas të më në një. E faljuna, për ti të qëna u dhe, se mujna mu aksidentu, edhe shkuj të qika të suari, kësa të ku në rejtë në gjithë, shkuj në rejtë në qëtash, po në kukull. Tash njerës, nësaj në mësuari, këtu duhet pak më fryjë me qitë gjomin, me anshu pak muzikë e zonin, edhe me qitë duhet këtu, më fryjë. Ja, kjo është suari ka njerës, kam një edhe për suari kënë që ka rrithin matë madhë në Kosovë, ja shikoni rrithin. Dhe vazhdojna kështu, kështu, kështu. Mretëm suari të miles gjuti i studio. Ta shina buna me kap. Njerës, kom bo me ka. Sa i kryna edhe u vesha në reqa. Ta sh. Masa nina ju tregaj se. Ose ju kalzaj. Far treguni. Ju kalzaj se që ishë jam regullu. Ta shumë ndreqen qika të suarikes, po duk nga te për barbik. E kështu që vazhdojna video tjera. Ta shumë shkoj edhe me bo edhe një video ekstra për YouTube. Edhe shpresoj kam ju pëlqy. Ciao!